Përshëndetje dëgjues të radios Doport.al. Unë jam Livia dhe bashkë me mua sot do të jemi me dy përfaqësuese nga Qendra e Zhvillimit të Shoqërisë Civile CSTC Durrës, të cilat do të na flasin për një projekt më të ri që po zbatohet në Bashkinë e Durrësit. Bashkë me mua është Mirjami dhe Antigoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirjami është drejtore ekzekutive e CSDC Durrës, ndërsa Antigoni është animatore sociale e projektit. Përshëndetje të nderuara, faleminderit që jeni sot me ne. Ju lutem Mirjam, mund të na flisni pak se çfarë është ky nismë që CSDC-ja po zbaton? Faleminderit Livia për mundësinë për të ndarë me ju nismën më të fundit të Qendrës së Zhvillimit të Shoqërisë Civile në Durrës. Ne sapo kemi nisur të zbatojmë projektin në Bashkinë Durrës me fokus rritjen e përfshirjes sociale të fëmijëve me status të ulët social-ekonomik në Bashkinë e Durrësit, në kuadër të programit RISE, Action for Reducing Inequalities in Education, financuar nga Bashkimi Evropian. Sigurisht projekti ka një synim të rrisë përfshirjen sociale të fëmijëve me situatë të ulët socio-ekonomike, ku përfshihet këtu shoqërizimi, pjesëmarrja në aktivitete arsimore apo aktivitete rekreative, si dhe mbledhja e informacionit për shërbimet e këshillimit dhe mbështetjen kryesisht në zonat rurale të Bashkisë së Durrësit. Ky projekt ka disa objektiva. Së pari të forcojë mekanizmat e institucioneve lokale për të promovuar më shumë politika mbështetëse për fëmijët me fokus të veçantë ata që jetojnë në zona socio-ekonomike të vështira të Bashkisë Durrësit, duke konsideruar që një pjesë e njësive administrative të Bashkisë Durrësit janë në periferi, dhe së dyti të promovojë atë që quhet arsimimi gjithëpërfshirës për fëmijët që jetojnë në situatë të vështirë social-ekonomike, nëpërmjet zbatimit të një modeli që ne e gjykojmë si shkollë gjithëpërfshirëse dhe të sigurt, model ky që do shtrihet në shkollat fillore në zonat periferike të bashkisë tonë. Zbatimi i aktivitetit do të zgjas 24 muaj dhe ne synojmë që të bashkëpunojmë me shumë institucione dhe aktorë lokal në Durrës që janë të fokusuar te arsimi për të garantuar një përfshirje të gjerë të përfituesve të projektit në mënyrë direkte por edhe indirekte. Target grupi ynë kryesor do jenë shkolla 9 vjeçare të qytetit të Durrësit, ku do të aftësojmë mësuesit, prindrit dhe nxënësit për një shkollë gjithëpërfshirëse dhe të sigurt për të gjithë komunitetin. Aktorët ose institucionet që do të trajnohen dhe do të mbështeten do shërbejnë si element i rëndësishëm për të krijuar një shkollë më miqësore dhe të parandalojnë, si thuaç, largimin e të rinjve ose mungesat e hapësirave për zhvillim. Synohet të rriten kapacitetet për 50 të rinj që janë edhe pjesëtarë të shkollës, stafi i shkollës, apo antarë komuniteti që kanë lidhjet e tyre të ngushta me shkollën, në lidhje me metodologjinë e re që do aplikohet, që është metodologjia Moving Sport and Game, ose MSG, e thënë ndryshe lëvizim, lojra dhe sporte. 100 fëmijë nga ana tjetër me status social-ekonomik të ulët, të cilët janë përfituesit e drejt për drejt, si dhe antarët e komunitetit, do të përfitojnë nga kjo metodologjia Moving Sport and Game, MSG, dhe në total janë 1000 antarë të komunitetit që në mënyrë indirekte do të përfitojnë nga zbatimi i projektit. Nga ana tjetër ne do të kontribojmë në një farë mënyre në përmirësimin e kurikulës mësimore, duke përfshirë në ato që quhen orë të hapura në kurikull metodologjinë MSG, sipas modelit shkolla gjithëpërfshirëse dhe e sigurt. Pajisja e shkollave me një bazë materiale relativisht të mirë do mundsojë që performanca, rezultati i tyre në mësimdhënie dhe përfshirja e aktorëve të tjerë në zonën e zbatimit të vazhdojë edhe përtej 24 mujorit që parashikohet zbatimi i projektit. Shkollat do të kenë në dispozicion përdorimin e tyre materialeve për t'i kthyer mësimet në një përvojë që do të lërë gjurmë në formimin e të rinjve, pra ata që janë nxënës që marrin shërbimet në shkollë. Kombinimi i këtij materiali që i nevojitet shkollës, si dhe trajnimi i stafit të mësuesve, do jenë dy shtylla të cilat kombinimi i këtij materiali që i nevojitet shkollës edhe trajnimi i stafit të mësuesve do jenë dy shtylla që do bëjnë edhe më të fortë për hapjen e këtij ndikimi në komunitet dhe tek brezat që do të vinë në shkollë, edhe nxënësit që pritet të vinë më tutje. Përfshirja e përfituesve në mënyrë aktive në projekt do të sigurohet nëpërmjet përfshirjes së tyre të drejt për drejt
jo vetëm të komunitetit të rive, po edhe të prindërve, dhe ne presim që ata të bëhen më të ndërgjegjshëm për forcën që kanë, për potencialin që kanë, dhe kjo na ndihmon në një qëndrueshmëri sa më të madhe sociale. Shumë interesante. Faleminderit Miriam për këtë përshkrim të gjithë aktiviteteve që ju do të bëni gjatë këtyre 24 muajve për fëmijët. Ju përmendët disa shkolla që do të jenë përfaqësuese të këtij projekti. Antigoni, mund të na flasësh pak më shumë, më konkretisht rreth këtyre shkollave dhe çfarë është metodologjia Moving Game and Sports? Po, përshëndetje Livia dhe shumë faleminderit. Për sa i përket shkollave të përzgjedhura, janë shkolla 9-vjeçare, ku 100 fëmijë do të përfitojnë nga aktivitetet të ndryshme që ne do të zhvillojmë me ta në lidhje me zhvillimin e një metodologjie të re, Movement, Game and Sport. Për sa i përket kësaj metodologjie, është një metodologji që do aplikohet, siç e thash, te 100 fëmijë me qëllim për të parë njohuritë, për të marrë njohuri dhe për të parë problematikat që këta fëmijë kanë. Normalisht ne nuk mundemi që të ndërhyjmë në mënyrë direkte te fëmijët dhe për të parë vështirësitë, problematikat që ata kanë nga ana psikosociale. Kemi të bëjmë me një komunitet të vështirë nga ana socioekonomike, duke qenë se do zhvillohet si projekt në 2 shkolla në periferi të Durrësit. Normalisht problematikat janë shumë më të mëdha dhe disi shumë më të fshehura. Kështu që mënyra se si ne do hyjmë dhe do ndërhyjmë te ta do jetë disi indirekte. Dhe kjo si metodologji është shumë e mirë për të parë vështirësitë që këta fëmijë kanë, problematikat që këta fëmijë hasin, vështirësitë dhe familjare që këta fëmijë kanë. Kështu që kjo si metodologji synon që të jetë një mekanizëm i ri për të parë vështirësitë që këta fëmijë kanë dhe mënyrën se si këta i përballojnë. Qëllimi është nëpërmjet kësaj metodologjie të arrijmë të nxisim fëmijët të zhvillojnë aftësitë e tyre sociale më shumë, aftësitë e tyre shoqërore më shumë, të nxisim empatinë tek këta fëmijë, të nxisim të përmirësojmë njëkohësisht shumë aftësitë e tyre dhe siç e thash në mënyrë indirekte të shqyrtojmë dramat dhe emocionet që këta fëmijë kanë të fshehura ose vështirësitë që ata kanë për t'i shprehur. Kemi të bëjmë me një grup moshë 6 deri në 16 vjeç, fëmijë të cilët e kanë të vështirë të arrijnë të identifikojnë edhe të përkufizojnë deri diku emocionet e tyre ose ndjenjat e tyre dhe atë çfarë ata realisht përjetojnë. Vështirësia qëndron tek përkufizimi ose te njohja reale e asaj çfarë ata janë duke përjetuar, që mund kemi të bëjmë me fëmijë me shumë vështirësi, përveç se siç e tham socioekonomike. Dhe nëpërmjet kësaj metodologjie ne do arrijmë të depërtojmë shumë thellë tek ta edhe të arrijmë të t'i kuptojmë më mirë edhe t'i përfshijmë më shumë në aktivitetet tona. Pra, cilat janë disa nga aktivitetet që ju i bëni fëmijëve në mënyrë që të depërtoni tek emocionet e tyre dhe ata të shprehen, sepse ndoshta kemi njerëz që po na dëgjojnë tani dhe janë të interesuar ndoshta për fëmijët e tyre ose për familjarët, ndoshta kanë ndonjë lojë specifike që mund ta bëjnë dhe vetë në shtëpi. Qëllimi dhe po themi motoja e kësaj metodologjie është Tell me and I will forget, show me, perhaps I will remember, and involve me and I will understand. Që do të thotë, duke i përfshirë konkretisht fëmijët, ne do arrijmë të kuptojmë shumë më shumë për ta. Nuk është thjesht një metodologji shumë shkencore, e cila mundet të aplikohet vetëm në një nivel shumë formal. Edhe prindërit normalisht që mundet ta aplikojnë këtë si metodologji për fëmijët e tyre, me qëllim që të shohin dhe të njohin shumë më thellë fëmijët e tyre. Aktivitetet janë shumë të thjeshta, është pak a shumë terapi loje, që aplikohet në një nivel psikologjik ose nga psikologët. Kemi të bëjmë me lojra shumë të thjeshta. Mund të përdorim materiale shumë të thjeshta, prandaj mund të jetë është një metodologji shumë e aplikueshme. Lojrat kanë një nivel shumë të thjeshtë. Angazhimi për fëmijët dhe shumë të thjesht aplikime. Të përmendim një ndër lojrat që përfshin aftësitë fizike, ndërthurjen e aftësive fizike të fëmijëve, emocionale, shpejtësinë, shkatësinë motorike, njëkohësisht dhe anën psikologjike dhe ndërthurjen psikologjike. Një lojë shumë e thjeshtë mund ta përshkruaj. Fëmijët vendosen në një rreth dhe fëmia ka në dorë një top që mund të jetë i madhësive të ndryshme. Kjo është
mund të përshtatet në varësi të ambientit të fëmijëve. Thjesht ideja është të zhvillojmë dhe të kuptojmë anën psikologjike të tyre. Ne fillojmë me një pyetje të thjeshtë, për shembull, cilat janë preferencat e tij në lidhje me të ardhmen ose personazhi i tij i preferuar. Nëpërmjet kësaj lloj gjëje ne do arrijmë të kuptojmë një personazh të preferuar të fëmijës nga filmat vizatimor. Në këtë lloj forme ne do të kuptojmë deri diku dhe shumë aftësi të fëmijëve ose disa tipare karakteristike të personalitetit të tij. Unë e bëj një pyetje dhe kjo lojë zhvillohet mes fëmijëve. Unë bëj një pyetje, cili është personazhi yt i preferuar dhe ndërkohë hedh topin të fëmija tjetër. Dhe kjo lojë zhvillohet me shumë shpejtësi, në mënyrë që fëmija të mos ketë shumë mundësi që të arrijë të mendojë përgjigjen e pyetjes në mënyrë që në një farë mënyre pa vetëdijshme atij të dalë në pa, që ne të shohim një përgjigje që është deri diku shumë instinktive. Nëse ai thot një personazh vizatimor të keq, do të thënë që ka probleme. Kjo mund shihet në shumë mënyra. Në shumë mënyra, po. Edhe mund të shohim disa karakteristika të këtij personazh. Njëkohësisht në qoftë se del një personazh shumë negativ që fëmia e thot dhe krahason veten me të, në raundin po themi tjetër të dytë të bërjes së pyetjeve brenda kësaj loje, ne mund të kërkojmë të njohim më shumë rreth kësaj dhe ndryshojmë pyetjen. Për shembull, përse unë e krahasoj veten me këtë personazh? Edhe ideja është nëpërmjet shpejtësisë të lojës dhe të hedhjes të topit, ne të arrijmë të kuptojmë shumë më thellë psikologjinë e fëmijës ose emocionet e tij. Shumë interesante. Kam përshtypjen se lojrat do jenë të ndryshme në varësi dhe të moshave, siç ju e përmendët, pra nga 6 deri në 16 vjeç. Do të ketë një modul për këtë? Po patjetër që do të ketë një modul për këtë dhe bashkëpunimi do jetë shumë i thellë dhe shumë i ngushtë me mësueset e nxënësve të klasave që ne kemi përzgjedhur të bashkëpunojnë. Bashkëpunimi tashmë është zhvilluar, mësueset kanë qenë shumë bashkëpunuese dhe e kanë pritur shumë mirë të metodologji të re, po themi sepse është ndryshe nga çdo lloj metodologjie tradicionale e zhvillimit të mësimit, po dhe e njohjes së fëmijëve. Është një metodologji që në thelb të saj ka dhe mësimin e durimit tek fëmijët. Ka zhvillimin e empatisë, siç e thash dhe më parë, zhvillimin e shumë aftësive shoqërore për fëmijë. Më pas manualit dhe trajnimeve që Mirami përmendi pak më parë me të rinjt dhe me mësuesit, përmendi dhe futjen e kësaj metodologjie në kurrikulën mësimore. Si do të jetë kjo? Atëherë ne synojmë që nëpërmjet një mënyre shumë aktive dhe shumë praktike të synojmë nxitjen e përfshirjes së mësuesve në këtë lloj metodologjie, duke qenë se do e kenë shumë konkrete. Si metodologji, po themi është një lloj trajnimi në terren. Ata do shohin mësuesit këtë metodologji dhe normalisht mund të aplikojmë dhe në mësimdhënie, që do të thotë, është një metodologji shumë elastike për të përdorur. Mund të kemi fëmijë që mund të kenë nevojë për rikuperim në disa lëndë shkollore. Kjo lloj metodologjie mund të aplikohet edhe në këtë lloj aspekti. Nëpërmjet disa lojrave, nëpërmjet disa aktiviteteve, fëmijët mund të rikuperojnë disa mangësi në nivel mësimdhënieje dhe kjo do bëhet nëpërmjet aktiviteteve që këta mësues do zgjedhin që këto mangësi, po themi, ose aftësi të pazhvilluara te fëmijët të zhvillohen. Që do të thotë, nuk është thjesht një orë mësimore ndryshe nga tradicionalja, por është dhe një ndërthurje ndërmjet kësaj ore mësimore me mësimin tradicional. Okej, kjo është një gjë shumë e mirë që kurrikula tani do përshtaten edhe me metodologji të reja, pra nuk do jenë orë tipike. Kam përshtypjen se edhe fëmijëve dhe të rinjve i vlen më shumë, se thua kënaqen pak më shumë dhe dalin pak nga ajo monotonia e një ore klasike mësimore. Antigone, çfarë fushatash do ndërmerrni ju me komunitetin? Atëherë, për sa i përket komunitetit, fëmijët janë përçues të atij informacioni që ata do marrin, të atyre aktiviteteve që ata do shohin dhe do zhvillojnë në shkolla, normalisht që përçuesit kryesor të tyre do jenë ata dhe në familje.
Njëkohësisht për ta theksuar më tepër si metodologji, si mënyrë të re të angazhimit të fëmijëve në këtë lloj metodologjie, ne do zhvillojmë dhe disa aktivitete me prindërit, në mënyrë që ata të jenë përfitues direkt dhe jo vetëm indirekt nëpërmjet fëmijëve të këtyre aktiviteteve, të zhvillimit të këtyre aktiviteteve, duke patur në fokus edhe në vëmendje 3 etapa kryesore të zhvillimit të një aktiviteti psikosocial të tillë siç është movement, game and sports. Është një aktivitet që, siç e thash, ka 3 etapa. Hyrja, që është prezantimi me aktivitetin, zhvillimi i aktivitetit dhe në fund është pjesa kryesore që është reflektimi mbi aktivitetin e zhvilluar. Përveç se do aftësohen prindrit për të qenë një vëzhgues shumë i mirë i fëmijëve tek zhvillimi i aktivitetit, aftësohen për të qenë dhe individ, po themi, përtej rolit prindëror, të aftë që të mund të zhvillojnë aktivitete të tilla, të vëzhgojnë aktivitete të tilla dhe të arrin të jenë të aftë të marrin feedbackun e një aktiviteti të tillë psikosocial. Do jetë një vit shumë përfshirës përveç se fëmijëve dhe për prindërit dhe për komunitetin. Normalisht është një zinxhir përcjellës i një informacioni të ri në lidhje me këto aktivitete. Fëmijët do jenë përquesit e parë të prindërit e tyre dhe më pas prindërit drejt komunitetit. Dhe duhet të kemi një komunitet të ndërgjegjësuar në lidhje me këto aktivitete, ku target grupi fillimisht është 100 fëmijë. Dhe pastaj do të kemi 20 student dhe 5 klube përfituese në mënyrë direkte të aktiviteteve të tilla dhe të një informacioni të tillë. Është shumë interesante. Unë besoj se ju çdo aktivitet do ta publikoni në faqen tuaj të Facebookut, në rrjetet sociale, nëpërmjet fotove dhe videove, dhe pse jo edhe njerëzit që ju ndjekin të arrijnë dhe të përfitojnë diçka nga kjo metodologji. Patjetër që do jetë një reflektim dhe paraqitje konkrete dhe vizuale e aktiviteteve që ne do zhvillojmë me fëmijët. Mirë, faleminderit. Keni ndonjë gjë të fundit për të thënë? Ju falenderojmë shumë për mundësinë edhe për lancimin e këtij projekti. Faleminderit Antigoni. Mirë, faleminderit që ishit me ne në këtë episod të theport.al. Folëm sot për projektin që po zbatohet nga CSDC Durrës në kuadër programit RISE, Action for Reducing Inequalities in Education, që është i mbështetur nga Bashkimi Evropian. Unë dua të falenderoj që Qendrën Ndërkombëtare Olaf Palme dhe qeverinë suedeze që mbështet radion ton digjitale theport.al. Ju ftoj që të ndiqni dhe emisionet tona të mëparshme në Mixcloud, Portal Durrës. Ju ftoj që të ndiqni CSDC Durrës në Facebook dhe gjithashtu dhe Portal Durrës në Facebook dhe Instagram. Faleminderit edhe një herë, bashkë miru të gjofshim në episode të tjera.